biznesmenët është dhe një shans i madh që të lani ca mëkate nga ato që keni bërë gjatë rrugëtimit tuaj edhe ta kur të marrë lufta të filloni të pastruar nga mëkatet. Se imagjino sigur të nxirrni fitime sot mbi gjakun e atyre që vriten andej edhe mbi lotët e këtyre që janë këtë ese këtu se kam për ata që protestojnë se për ata unë fakt do bashkëpunojmë me ju për ta bërë shpirtin e vajit të fish. Po imagjino të nxirrni fitime edhe kur shkoni te Shën Pjetrit ju thotë ore çfarë bët kur ishit në atë jetë. Edhe ju t'i thoni kam bërë këtë, kam bërë këtë, dhe pasaj thotë për mimë, si kam mundësi që kur ishte e lufta në Ukrajinë, keni fitu ka i shumë. Kjo s'do të ndodhi, se pas ta ju takon rreti i fundit i ferit. Rreti i fundit i ferit, dhe për ata që janë musliman dhe thonë që shpun ka mund në Shën Pjetrin. Por e them që këtu është i ndarë, Zotë jo në botën tjetër, në botën tjetër është një. Vetëm emrin e kanë ndryshe, Feri dhe Parajsa. Dhe për te i kësaj shakaje që është gjysma të vërtetës. Dhe lutem shumë që një kuptimin të uajt plot, këtu nuk është çështje e gjërave që mund të bëj shteti me pahir, dhe po e mbyll aty ku e fillova. Unë jam kundër ndërhyrjeve të çfarë do lloji të shtetit në punët e atë shtyllën kurizore, po themi, të tregut. Jo se jam ideologikisht i penguar që t'jem pro, por në kushte e paqe kjo është skandal. Ndërsa, në kushte e lufte kjo është domosdoshmëri. Dhe prandaj sot unë jam këtu bashkë me ministrën. Do ishte edhe ministrja e Mbrojtjes Rini Rajt, po është duke bërë një interpelant në parlament, sepse jemi në kusht e lufte. Duam një kuptimin tuaj të plot, bashkëpunimin tuaj të plot, dhe arsye pse po zgjatëm është se e duam jo me detyrim, e duam me bindje dhe me dëshirë. Juve jeni të gjithë njerëz që nuk keni lindur të pasur, nuk vini nga, nuk e keni pasurin tuaj nga trashëgimia familjare, të gjithë të keni nisur nga hiqi, të gjithë keni parë ditë të vështira, varfrie, madje, disa, në siguri. Kështu që është koha tashti që ta kujtoni këtë gjë. Ta kujtoni për të thënë që ja ku jeni këtu. Sot vjen dita që duhet t'jepni pak më shumë dhe të mbani më pak. Dhe prandaj duhet mbani vetëm çfarë duhet për ta vazhduar biznesin. Pa hyrë në situata shtrëngimesh që mund të krijojnë pastaj shkatrime që përsëri reflektohen në treg. Se gjëja që nuk kuptojnë partizanët e luftës me logjikën e sistemit kapitalist, të gjëja që nuk kuptojnë ata që thonë shko, kapi, bëj, arrestoj, futi, është që kjo është e burë shumë për të parë si film i luftës kundër gjakpirësve, po kjo është katronë. Pikërisht ato ura që lidhin tregun, dhe pastaj gjendesh pa gjë fare, sepse s'ka kush ta sjellë. Ta sjellë shteti, thonë këta. Do të janë, jetojnë një botë fantazish. Gjithsesi, faleminderit edhe një herë, me karburantët puna po ecën mirë, mendoj që jemi në kushtet e transparencës çmimit, jemi në kushtet e mirë kuptimit final, se nga informacionet që marrë unë mbledhje zhvillohet me tension, po tensioni s'ka problem. Rezultati garantuar.
rëndësi, shpresoj të kemi të njëjtin mirëkuptim bashkë. Por ajo që do të ndodhi është që kush nuk do të pranojë këtë vijësjellje do duhet të përballet pastaj me masa ekstreme. E rëndësishme është që ne ajo që ne duhet të garantojmë është që nëse themi çmimi i vajit është ky dhe logjika e këtij çmimi është kjo, ai çmim nuk do jetë ndryshe këtu e ndryshe atje, ndryshe këtenë. Do jetë një. Dhe kush do ta lëvizi për lartë, do të humbasi gjithë sasinë që kanë dispozicion, edhe do humbasi edhe drejtën për të tregtuar. Kontrollet në për markete për këto çmime do të jenë të vazhdueshme dhe pasojat do jetë mbyllja direkt e marketit komplet dhe marrja pastaj e gjitha çka ka brenda. Timi shumë qartë. Do bëjmë me ligj, sepse është luftë. Nuk është diçka që edhe plus për shumicën. Po nuk besoj që do vi puna deri këtu dhe uroj që mos vi puna deri këtu për askën, sepse realisht nuk po kërkojmë asgjë që cënon palcën e biznesit tuaj.